Shorti I hedhur për anëtarët e Këshillit Lartë të Gjyqësorit dhe të Prokurorisë. Do diskutojmë pak më në detaj lidhur me çka ka ndodhur sot nga nën komisioni ad hoc me zonjën Silva Caka, e cila është deputeti e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kam kënaqësinë takim në studio. Silva, mirë se erdhe. Faleminderit. E nisim me këtë zhvillim të fundit që sapo ndoqëm edhe materialin. Komisioni ku ju bëni pjesë, natyrisht mund të themi që kreu aktin e fundit, zgjodhi me short 10 anëtarët për KLGJ dhe KLP-n. Tashi mund ta quajmë që u bë një drejtësi goglash në një farë mënyrë? Po, patjetër është drejtësi goglash, sepse drejtësi me konsensus politik dhe drejtësi të pakapur nga një anë e politikës, sigurisht që nuk ka. Në rast se do të kishim minimalisht, do të ishte e mundur që të paktën ndoshta 4 nga 5 anëtarë, ky është minimumi, por që sigurisht maksimumi do të ishte pa diskutim 5 anëtarë nga 5 që janë aktualisht, do të votonin në mënyrë unanime dhe konform atyre kandidaturave që plotësonin kriteret ligjore dhe kriteret kushtetuese. Pse nuk e dha konsensusin opozita? Nuk e dha, sepse të paktën edhe nga çfarë ka paraqitur paraardhësim në këtë komision zoti Naço, por njëkohësisht edhe çfarë paraqita dhe unë sot në shqyrtimin që ne bëm emër për emër, edhe njëkohësisht edhe kolegu jon I Partisë Demokratike zoti Bylykbashi, ka patur një listë kandidatësh të cilët nuk plotësonin shumë kritere, jo vetëm ligjore, por edhe kritere kushtetuese. Kishte aty brenda kandidatë të cilët nuk plotësonin kriterin e mosaktivizimit në instancat larta të partive politike. Kishte aty kandidatë që nuk ju pajtohej funksioni që kryenin në një moment të caktuar me funksione të tjera që kryenin pranë shoqërisë civile. Kishte aty kandidatë që kishin një platformë të kopjuar nga një kandidat tjetër. Kishte aty kandidatë që I kishte skualifikuar operacionin ndërkombëtar I monitorimit. Unë kam thënë edhe, më fal, përpara pak ditësh këtu pikërisht në studio me ty, që ka patur shumë kandidatura të cilat janë skualifikuar nga operacioni ndërkombëtar I monitorimit dhe njëkohësisht sekretari I përgjithshëm I kuvendit I ka rimarrë në shqyrtim dhe I ka rifutur në short. Dhe kjo është por nga ana e tyre më fal për të ndërprerjen, po nga ana e tyre kuvendi thot pra lidhur me këtë veprim të sekretarit, mos gabohem që nuk është se zgjedh ai thjesht I propozon. Dhe më pas komisioni I voton, I zgjedh, nuk është se I zgjedh sekretari I kuvendit. Të paktën mbajmë një shpjegim që më kanë dhënë nga ana Partisë Socialiste. Kur e miratuam reformën në drejtësi, kemi miratuar një reformë e cila nuk duhet të luante me disa standarde, me thënë drejtën. Duhet luante vetëm me një standard. Dhe ky standard do të ishte pa diskutim që dhe ka qenë e gjithë pranuar fakti që operacioni ndërkombëtar I monitorimit ishte garanti I madh I kushtetutës dhe njëkohësisht I gjithë reformës në drejtësi, I zbatimit të gjithë reformës në drejtësi, që ne e miratuam me 140 vota në 22 korrik. Njëkohësisht ishte bashkimi I atyre që shpesh herë ju referojmë gjithë që ishin pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Tani, kjo ishte ajo që të gjithë bashkë e kemi përveç se dakord, po dhe e kemi konstatuar. Nuk duhet të diskutoheshin më ndërkohë që kolegët e mazhorancës që ne sot I kishim përballë, nuk I lexoi dhe jo vetëm sot, por që nga fillimi I procesit nuk e kanë lexuar më operacionin ndërkombëtar të monitorimit në këtë mënyrë. Sekretari I përgjithshëm, një sekond të lutem, sekretari I përgjithshëm I kuvendit ka detyrimin që të reflektojë ato çfarë I sjell operacioni ndërkombëtar I monitorimit. Në momentin që operacioni ndërkombëtar I monitorimit të skualifikon shumë kandidat nga lista e kandidatëve që kanë aplikuar për pozicione ndryshme për pozicione në KLGJ apo në KLP. Atëherë çfarë e bën sekretarin e përgjithshëm përveç se të kapi politikisht sistemin që t'i rifusi këto kandidat në listë përsëri? Unë mendoj që kjo është e vetmja përgjigje që mund të kthehet kësaj pyetje. E kuptoj, ndalim te një kandidat, me që përmendet shumë kandidat me disa lloj problematikash, le ta quajmë kështu. Kozmajanon për shembull. Kandidati I cili është skualifikuar, është përjashtuar, po themi nga Shorti, sepse është akuzuar pikërisht nga opozita si I lidhur me ish sigurimin e shtetit. Domethënë, në një farë mënyrë Partia Socialiste e pranojnë le të themi një kërkesë tuaj, por nga ana tjetër ju nuk dhat qëndrimin pro. Pra, përjashtimit të ti, çfarë ndodhi? Ajo që ndodhi është që ne nuk mund të funksionojmë me shumë standarde. Ne kemi kërkuar jo vetëm përjashtimin e zotit Jano, por kemi kërkuar përjashtimin e shumë kandidatëve të tjerë për të cilët Partia Socialiste nuk e ka marrë mundimin që të bëj verifikimet e duhura. Kam bërë verifikim ndoshta vetëm për zotin Jano, sepse e din shumë mirë që pretendimi ynë mbi qëndron dhe është shumë I vërtet, dhe sot vendosen që të bëhen të mirë dhe të na marrin dhe ne me të mira dhe sigurisht ta pjaqonin
ti çoni një kërkesë autoritetit të dosjeve. E megjithatë, procedura është përsëri e palishme. E para sepse vetë ligji parashikon që nën komisioni i përngritjen e KLGJ-s dhe KLP-s nuk mund marrë asnjë vendim nëse nuk ka një shumicë prej 4 votash. E thash në fillim 4 nga 5 antar. Ndërkohë që vendimi u mor me 3 vota të Partisë Socialiste, çka do të thotë e bën vendimin absolutisht të pavlefshëm. E para dhe e dyta, me sa standarde do të vazhdojmë të veprojmë? Nëse do të bënim këtë gjë nëse u bë kjo gjë për zotin Jano, pse nuk u bë për shumë kandidatë të tjerë për të cilët ne kemi faktuar që kanë implikime të tjera, zoti Jano kishte këtë implikim. Kandidatë të tjerë kanë patur të tjera. Pse nuk janë bërë? Kështu që kjo është thjesht çështje standardesh që Partia Socialiste të ndryshme, standardet të ndryshme i aplikon në momente të ndryshme. Nuk është kjo drejtësia që ne kemi kërkuar. Gjithsesi, me zgjedhjen e këtyre 10 antarëve që përfundoi sot kjo pjesë, le të themi kjo fazë, nuk përfundon ngritja e 2 institucioneve, pra KLGJ-s dhe KLP-s. Kemi rrugë të gjatë mos gabohem përpara. Po, vazhdon ende procesi sepse sigurisht do të zgjidhen edhe 6 antarët e KLGJ-s dhe KLP-s nga radhët respektive të gjyqtarëve dhe prokurorëve. E kuptoj. Dhe ndërkaq, të paktën në momentin që të ngrihen këto 2 institucione, zhbllokohet edhe Byroja Kombëtare e Hetimit, që në fokus ka pikërisht ju politikanët hetimin e politikës. Tani nuk flas për ju personalisht natyrisht, po mendon që politika nga droja për të mos dashja për të hetuar dhe për të kaluar te ky skaner, ta shtyjë sërish këtë proces? Shiko, nga zhbllokimi i këtyre 2 institucioneve nuk zhbllokohet vetëm Byroja Kombëtare e Hetimit. Njëkohësisht duhet të zhbllokojë edhe prokurori i përgjithshëm, të cilin për momentin e dim shumë mirë se si është zgjedhur, dhe njëkohësisht do të zhbllokojë edhe krijimi i prokurorisë posaçme ose ndryshe e njohur si SPAK. Kështu që do të ishin 3 institucione shumë të rëndësishme të reformës në drejtësi që do të zhbllokoheshin pikërisht nga përzgjedhja e antarëve total të KLGJ-s dhe të KLP-s. Tani, se çfarë produkti do të nxjerrë një KLGJ e formuar në këtë mënyrë, pra me këto kandidatura për të cilat ne kemi pasur shumë kundërshti, dhe se çfarë produkti do të nxjerrë një KLP, po pra për kandidaturat e të cilës ne kemi patur shumë kundërshti, për mua kjo gjë është, le të themi që është rrëzuar që në momentin që do të formohet një Këshill i Lartë gjyqësor dhe një Këshill i Lartë i Prokurorisë. Dhe do të më falësh një sekond, dhe sigurisht që kjo është faza përfundimtare, sepse ky është Shorti i cili i nënshtrohet të njëjtës seancës plenare. Dhe sigurisht të paktën Lëvizja Socialiste për Integrim, po jam e bindur që edhe Partia Demokratike nuk do të marrin pjesë në votimin në seancë plenare. Nuk do të marrin. Dhe sigurisht kjo listë që doli sot nga Shorti konsiderohet listë fituese. Kështu që aty ka shumë në lista fituese. Se sa e tmerrshme është për qytetarët, për publikun, kur një pjesë e politikës nuk ka asnjë pikë besimi tek institucionet që do të kryejnë reformën në drejtësi, edhe do të ndryshojnë drejtësinë e këtij vendi. Domethënë, është e frikshme, ha, deri sigurisht është e frikshme. Sigurisht çfarë drejtësie do bëhet kur ju thoni që s'ka drejtësim me këtë lloj mënyre, nuk ka se si të ketë drejtësim në këtë mënyrë për aq kohë sa tentohet vetëm që të kapet procesi, dhe kjo është absolutisht hapi i radhës për të kapur procesin. U kap procesi që në momentin e votimit të prokurores përgjithshme me 69 vota. Do më falësh vetëm të them vetëm një argument. Një ministër i cili është një funksionar i qartë politik i një qeverie të caktuar, minimalisht kërkon një vot besim me 71 vota. Prokurori i përgjithshëm, më falni. Si institucion, si funksion, që është absolutisht duhet të jetë i ndarë nga qeveria, nga mazhoranca, nga opozita, pra duhet të jetë totalisht apolitik, votohet me 69 vota. Kjo është diferenca. Një gjë shumë shkurt, sepse nuk kemi kohë, ka zhvillime të tjera shumë të rëndësishme të kërkojnë ndjes. Pse është quajtur procesi ndaj Dashamir Xhikës ish kreu të ARSH-s politik? Pse e keni konsideruar politik? Apo flasim tetojmë korrupsionin, tetojmë problemet që gjithçka korrupsion bëhet fjalë. Jo, po flas në përgjithësi. Pse e keni konsideruar politik? E kemi konsideruar gjyqin politik e para sepse zoti Xhika në dijenin ton po gjykohet për një çështje e cila për një tender i cili është zhvilluar në vitin 2008, atëherë kur as Lëvizja Socialiste për Integrim nuk kishte ardhur ende pushtet, ka qenë në opozitë, dhe jo më zoti Gjika, i cili është bërë drejtor i ARSH-s në 2013. Kjo është e para çështje. E dyta, ka pasur një kontratë supervizimi të rrugës, e cila sigurisht mund të pyesni shumë mirë ndoshta edhe zotin Taulant Balla, pasi ka qenë ai negociatori që ta fitonte këtë kontratë, një kompani greke, dhe sigurisht nuk ka fare lidhje as me zotin Gjika. Supervizimet e rrugës e punimeve i bënte kjo kompani. E treta, zoti Gjika akuzohet për mosdorëzimin e punimeve. Pra aq kohë sa punimet ende nuk kanë përfunduar dhe kontrata nuk e ka parashikuar që këto punime duhet kishin përfunduar. Për çfarë arrestohet zoti Gjika? E kuptoj.
Dhe ka diçka tjetër pastaj. Ne kemi dalim përsëri tek ajo që thash në fillim. Kemi një drejtësi, kemi një prokurori me dy standarde. Unë dje kam thënë që kemi një prokurori të nënës dhe një të njerëkës. Sepse kemi një prokurori të nënës e cila mbyll çështjen e kryeministrit i cili bëri thirrjen antikushtetuese policave për të hequr kapele dhe për të dalë për të kërkuar vota Partisë Socialiste, për Partinë Socialiste. Kemi një ministër siç është zoti Damian Gjiknuri, i të cilin e ka akuzuar kontrolli i lartë i shtetit për një dëm për 650 milionë eurosh të shkaktuar buxhetit shtetit për prokuroria e ka dosjen dhe nuk e hap hetimin, ka dosjen përsëri për zotin Gjiknuri për vjedhjen e masive dhe blerjen e votave në zgjedhjet lokale të Dibrës dhe nuk e hap çështje. Duhet ishte arrestuar ministra e drejtësisë, e cila lejoi ka shumë, kështu që prandaj unë mendoj, ndjes edhe unë, prandaj unë janë shumë çështje të cilat prokuroria po i lën në harres apo po tenton t'i mbyll dhe shkon ditën e diel pavarësisht se ishte duke shqyrtuar një urdhër, një mas arresti, shqyrton një mas tjetër vetëm që të mos e lironin zoti Gjika. Dhe këto janë arsyet pse unë mendoj që ky është një gjyq politik, sepse sigurisht ky zotëria nuk është as funksionar, as simpatizant i Partisë Socialiste apo i Rilindjes, sigurisht është i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Megjithatë, unë do doja ta mbyllja me diçka, pavarësisht këtyre sulmeve dhe pavarësisht gjithçkaje, do të jetë e pamundur që asnjë funksionar i Lëvizjes Socialiste për Integrim të mbyllet goja. Dakor, Silva, faleminderit. Faleminderit për gjitha detajet dhe shpjegimet. Ndërkaq që mbyllim këtu këtë bisedë me zonjën Silva Caka.